Matan ku five, ku do t'jemi pranverë? Do t'jemi në Amerikë, saktësisht do t'jemi në Karolinën Veriore, ku do të lidhemi së bashku me Remida Shkozën, e cila në fakt është nga Shkodra, po që jeton dhe vepron në Karolinën e Veriut, e cila ka na tregu më shumë rreth historisë së saj, në fakt një histori që duhet ta dëgjojmë gjithë që ta mbështesim sa më shumë këtë grup të njerëzve. Ajo është pjesë e grupit LGBT të shqiptarëve atje në Amerikë. Historia saj është se ajo fillimisht ishte martuar me një burr, por pastaj u divorcua sepse ajo më në fund gjeti vetveten e saj dhe tashmë është e martuar me një grua dhe jeton atje në Amerikë. Ne e përshëndesim më njëherë Remiden. Mirëmëngjes. Atje po duket është mirë mbrëma, s'po di. Kështu që edhe mirëmëngjesi edhe mirë mbrëma ta bëjmë. Po, të dyja, është dytë natës këtu, po, it's okay. Të kemi mbajtë sot më gjatë kështu natën. Po, është më fje më gjatë, po, it's okay. Si të kemi fillimisht? Shumë mirë, faleminderit, shumë mirë. Remida, është kënaqësi për ne të të kemi këtu, jemi edhe ne mirë, faleminderit shumë që pranove. Të tregosh pak historinë tënde, e cila duket, le themi, po e shtin thojza, e pazakont dhe e veçant, por normalisht një histori shumë e bukur që ka nisur ndoshta jo dashmir, po tashmë ka përfunduar bukur, sepse ashtu e ndjen ti, mirë, apo jo. Na trego pak, ti fillimisht ke qenë e martuar me një burr, nuk e di ma ka qenë dëshira jote, dëshira e familjarëve, si ka nisur kjo histori? Aja, dëshirë ka kene të dyve, edhe jemi, edhe familje steme. Në fakt, një gjarë që një nuk plasim shumë kur shpjegoj për këtë gjarë, se unë jam martu shumë re, kur kam kene 22 vjeqe, se shë jam gadi 43, së është diferent shumë, së më dhe shumë ko për para kja gjarë. Nuk po vrejet mosha, që ka mundemi me thonë? Nuk dalohet hishë. So, së më thonë, kja ka ka një deta i rëndësish një shdo me full, se për intervjise tjera që kam ba, ka herë nuk flasim shumë për këtë gjo, se shumë minë sa thonë që e kam lanë burrin për gru. Aja nuk ka ka, nuk është dhe vërtit aja punë fakt, aja ka ka një, si thonë, një journey, një... Një rukëtim. Pa, që ka nërë për shumë vjetë, për shemë, me gjithë se si ka ba mu zote, edhe me jetu jetën që unë do të bajë që e bajtesh. Pra, ka ke një rrugë shumë e gjatë për para, ka nërë për 20 vjetë që e martu, edhe ka kene martu për 5 vjetë, edhe unë fakt e kam pas burit shok shumë ngusht, edhe kena full gjana shumë të habra me njëni tjetërin, edhe kur kena vendus për mu da, ka ke një vendim shumë i shtirë për të dësë, po ka kërë një vëllim që a da është për mu ba. I vështirë, por vendimi duhur, apo jo? Po, sigurisht, sigurisht. Ndërko që këtë vendim ti e more, normalisht, bashk me, ishë bashkësortin të animë, por gjithmonë në këto tema familjet shqiptare janë pak ndoshta më konservative dhe më të mbyllura, se e kam pritur ato. Po, sigurisht, ne në fakt një në rritë më në katolik në Shqipni, edhe e kena pos familjen shumë, si thëjmë ne në Shqipni, fanatike, me ata mentalitetin e tyne, edhe nësë kena ditë gjanë atjera, kuptën, kjo këtë njëta, edhe unë nuk kam ditë tjetër, për dhe unë kam bëtë që këtë detyra jeme naturale në, si më thonë, në nërën se si jam rritë, pra kjo këtë shumë, gjo shumë e fështirë për mu, po ka kënë shumë e nevojshme për me, për mes, për së më lanë me vazhdu jetën në rëndësësi jam tësh. Po cili ke momenti kur ju e vërejtet që nuk keni vetë vetja, ndoshta nuk ndjeni mësë mirë në një mardënje që patët me një burë dhe ishte martuar, edhe cili arjë momenti që vendose që do të divorcoheshit dhe do të vazhdanit jetën ashtu si që doni, në fakt, dhe ashtu si që ju ndjeni më mirë. Kjo nuk ka të mënë, nuk ka të mënë përmenë, nuk është nëjë moment të mënë që ka bo afja momenti, ka kënë një proces, së më thonë, për mu i gjatë, se unë fakt e kam dashtat, edhe nuk ka kënë shumë e letë për mu, po ka më mërmenja vitet e, dy vitet e fundit martes, që unë, së më thonë, kam pas një struggle, si thotë shqip, me vështirësi.
Po, me vetë vetin, edhe a do është me vendos, o me vendos jetën teme, shnetin menor, shnetin së mund, o me vazhdu këtë mënyrë edhe me degë për mërëna. Mm-hmm. Kjo për kënë, së më thonë. E kuptoj. Ndërkohë që aktualisht ti je martuar me një grua, apo jo? Vazhdoni të jetoni të dyja bashk. Po, sigurisht. Ne jetojmë në North Carolina bashk. Lena martuar tash i fije më shumë se 4 vjet. Mhm. Edhe kena shtëpinë tonë, do ne kemi jetë normale, edhe jena të dy jena profesioniste, un jam real estate agent, dhe më njerëz më blejnë shitë shtëpi, kurse gruaja është therapist, dhe më njerëz me psikologji, edhe punon për një universitet. Kështu që në fund fundit jena kena shumë normale. Po shkon mirë gjithçka apo ja? Po sigurisht, sigurisht. Edhe tani që më mësu shipën, kadal kadal. Apo, a, e, super. I kem su do fjallë? I kam su da fjallë. Cilat fjallë i kam su? Dinë si me thonë për shumë du fart, falem dherë, smirë mjes. Gjona thjeshtë, edhe në fakt e adhuron kulturën shqiptare, në fakt. E ka kira pëskera dhe Shqipni, bash, për një 6 vjetëve. Keni qenë në Shqipri? Më falë? Keni qenë do më thonë Shqipëri bashkë dhe e ka po dhe edhe Shqipërinë? Po, po, e ka po dhe e ka adhuru shumë, për shumë njërës, Shqipëninë, ushqimin shqiptari dhe shumë fartë, edhe vetë me ka kënë që i problemi i distanca që ne nuk me, së më thonë, mu dukë për hapën bashkë. Aja ka kënë, së më thonë, vërstësia ma modhe që ne kena pasë në Shqipëni, ko kena shku, për a gjështë gjithë, po gjonë atyre aja i ka pëlqy shumë, ka pëlqy Shqipënia shumë e bëgër. Po tash, a kene plane sërisht me ardhë në Shqipëri? Po, po, dëtë vim këtë verë, dëtë vim këtë verë, sigurisht. Ndërkohë, si e kam pritur të afërmi, të rethi, shëqëria, këto lajme, normalisht që ato besoj të ndikojnë të kju, por e ke parësysh që ne shqiptarët ndo njërë që përzihemi edhe flasim fakt për gjithë shka. Po, ne kina këtë që flasim. Ne, unë e di se kja nuk atim shumë e letë, se ne, papëse prapë, ne kina shumë, kena problemet tonë në kulturën tonë, a koptanë edhe nuk është ka herë lejtë, po ne duhet me fillu me hapë këtë temë se ka shumë njerës që si janë në komunitetin, në fakt, në kam hapë edhe një komunitetin kamerën Sofra në Amerikë për imigrant edhe për fër diasporën, nuk kam vetëm për shqiptarë Shqipërisë, për për shqiptarë në Kosovë, Maqedoni edhe Malit Zi, që ne me pas një vend që me smullon qëshni bashka, këtën një vend që ne me pas që me formë një tjetërin, me ndimu një tjetërin, pra ne në qëshnia është shumë nevojshme në këtë mënyrë, po ne si njerës flasim shumë edhe mjë po të shakua që ne me mu hapi fije zermen, i fije ma shumë, a kuptën se kja njerës si ne nuk kina kënë për shumë herë për parës, për shumë vjetë edhe kina me vazhdu jetën tonë. Po, para gjykime në fillim ka patur, apo jo? Po, sigurisht, ka. Ka dhe në mërik, ka në tona vendet botës, a kuptan, ta kanë janë, së më dhënë, këta gjona janë që nëllin, por më mërë melja, gjoja ma mirë që ne mundën e me ba, është për me folë me një tjetërin, me ba ma bete si në të e ba një sot, me një tjetërin, me shoqnin, me njërës e shpis, edhe me fillu, me vazhdu i fjellë, me angazhimi i fjellë, ma që me fillu me folë me njën i tjetërin, me njërës në duhet me në njoftë kush jena, kuptan se njërës kërë me të rejtjetin njëna i shto, jena i shto, po kur fillim me folë me njërin, nështë ata kuptoni fje ma mirë, se nuk kja është vetëm një pjesë një identitetit tonë, njëna ma shumë se identiteti jonë, njërzimi jonë. E kuptan. Ndërko, pa dashur të futën punë të juaj e familjare, po familja e ka pranuar tashmë këtë fakt, apo vazhdojnë? Kjo është proces i gjatë, më mërë mëllëja për familjen, për shdo familje shqiptare, edhe që se pranojnë, që se pranojnë, që shqive kja problemi është pesha e shëqnis, që është më ashtira më mërë mëllëja, që shëqnia së më ala i ban pesh familjes që mas me pranu fëmine vetë, po si së më nëshme pranu fëmine vetë, a kuptan, pra ka njërët në familje të eme që e kam shumë fështirë, edhe ka njërë që e kanë kletë edhe janë shumë mirë me këtë gjohë. Pra, më mërë mëllëja që pesha e
duhet për mu hek I fia dhe me I le juniors për me të jetën e tyne, si ne në jina të mirë, ne njëra normal, si janë straight njërës që nuk janë të komunitetit. Të ndalimi pak të komunitetet që thatë ju e kene kryu edhe një grup me shqiptarët jo vetëm Shqipëris, po gjitha vendeve ku ka shqiptarë. Si po shkon puna me këtë komunitet? A të shku shumë njërë, e kena, unë kam hapar I vjetit me 18 muaj në fakt, në 2020, edhe ne kena shqiptarë që në bëjnë mesaj më prej Australijet, prej New Zealand, tonë Europën, edhe prej Shqipënijet, edhe jina të hap, jam të hap me ba non-profit, këtë organizat, që ne më dhe mu shumë një që ne emigrënve shqiptarë që janë jashtë Shqipënisë malle, për shërmu, që ata me pas nima për prej nesh. E, kuptem, ne urojmë shumë që... Kja lidhje e identitetit kulturës tonë, se shëve, emigrantët në Amerikë, ose këto që jenë në jashtë shteteve, prapë se prave kënë I fjefë shtirë, se identiteti prej kulturës LGBT, edhe me kënë shqiptarë, ka herë shumë e fështirë. Pra kina njërës që kanë jetu në Amerikë, edhe në pëllën me shprej këtë gjo familje së në se kur janë, kur kanë nikë në Amerikë, nështë janë rëtisë komunizme, nështë janë kanë nikë për tjetër gjana, edhe e marrin ala këtë mentalitetin e vjetër, a këpëta? Pra ki rritë një që nuk mullën me shprej e kanë lejë në Amerikë, pra jo është kanë shoqni që janë shumë të hapon, është normale kja gjo, për në shpi tyre nuk është heqë normale. Pra, ne unë me një ka kënë nevoj për këtë, me kryu këtë komunitet për një gjo, për një të arsytë. E kuptojmë. Dhe një të fundi që më shkurë, janë më të lirë atje njerëzit, se sa këtu? Aja, varet, në fakt. Për shemë, ka varet për familjes, varet për kur ka nërë në Amerikë, o kur ka rikë për Kosovës o Shqipënisë, pra varet për... Varet gjithë nga periku dhe apo mentaliteti që janë përshtatër. Pa, varet. E kuptëm, Remida, ne të falenderojmë shumë që ishe në këtë lidhje drejt për drejt me ne, edhe që ndave historinë të ndë, besoj dë shihemi kur dëvishk në Shqipëri, po pse jo të presim edhe në Kosovë? Dëmbi edhe në Kosovë, si